Ta plenare me njerë e cila ka nisur prej rreth 25 minutash, do të ndjekim zotin Spaho që ka fjallën tani nga vëndi. Çështjet e rezolutave, më falni, çështjet e interpelancave, urgjente, ju sa po e thatë që nuk jam pjesë e rendiditës, i keni kaluar, do t'i shqyrtoni dhe në pas do vendosni. Tani keni çështjen e kërkesës për debat, për ta futur në rendin e ditës, që ju duhet mjep një mua fjallën për të shprehur. Po, kishtë të njëjtën kërkes pati dhe zoti Agalio. Bini dakord. Janë dy kërkesa për interpelancë, janë kërkesa për interpelancë, të cilat ju nuk i keni futur rendin e ditës. Dhe thatë që do t'i diskutojmë në përputhje me procedurën dhe do të vendosim. Vetë kësaj ka një kërkesë që kemi bërë sot për debat, për të futur çështjen e çmimeve dhe të protestës në rendin e ditës. Dhe më takon në emër të atyre 10 deputetëve të bëj shpjegime. Patjetër, zoti vijoni me shpjegimet. Faleminderit zonja kryetare, e kuptoj shumë mirë shqetësimin e majorancës, e kuptoj dhe arrogancën me cilët sillet këtu në seancë plenare, por është shumë fish më pak në krahasim me arrogancën me cilën sillen me qytetarët. Dhe s'ka si të ketë sensibilitet për çështjen e rritjeve të çmimeve, kur përfaqësues qeverisë, si ministra energjetikës, i këshillon qytetarët mos shkoni të blini bukë me makinë. Nuk ka si të ketë sensitivitet për rritjen e çmimeve, kur kryeministri thotë çmimet janë rritur dhe do të rritet. Çmimet i vendos tregu, thotë. Nuk kam detyrën që të hyjnë treg. Edhe 45.000 vetat mblidhen në shesh, thotë taksat nuk do të ulen. E sfidon popullin e vetë, qytetarët e vetë. Dhe qershia ambitor të është kur një tjetër ministre e qeverisë thotë, unë e kam për detyrë të lëviz me makinë, se jam ministre. Ju, thotë, lëvizni në këmbë, sepse mbrohet mjedisi dhe i bën mirë shëndetit. Ja, kjo është këshilla që në kushtet e rritjes skandaloze të çmimeve, këshillat që japin qeveritarët dhe kryeministri popullit shqiptar. Më vjen turp për ata që protestojnë, thotë kryeministri. Vetëm Shqipëria është ngritur në protesta. Duhet sikur protestat dirigjohen nga Kremlini. Turp të i kryeministrit, pasi Ukraina është në luft dhe çmimet nuk ngrihen, 1 euro nafta është, kurse Shqipëria nuk është në luft dhe çmimet rriten me 40%. Pse? Se nuk ka shtet. Turp të i kryeministrit, kur familjarët e ministrave bëjnë tregti me firma ruse, kur në Durrës shkarkohet vapori me tuba nga Rusia, kur oligarkët marrin karburant në Shqipëri me 650 lek litrin, dhe qytetarët shqiptare marrin me 2000, edhe fermerët, e marrin me 2200 lek litri. Turp TV miku kryeministrit Vučićit, i cili nuk vendos sankcione ndaj Ukrainës, dhe kryeministri e mbrojtje, dhe i thot jemi të unifikuar ne si Ballkan Perëndimor. Si që kemi ne të unifikuar? Turp TV kryeministrit që për 10 vjet rresht nuk ka rritur paga dhe pensione. Çmimet e mallave dhe çerbime në Shqipëri janë si në Londër, kurse pagat dhe pensionet janë si në Zanzibar. Turp TV kryeministrit që mashtron qytetarët me gjoja faturat e energjisë elektrike që paguhen në Itali apo në vende tjera. Populli shqiptar është një nga popujt më solidar për çështjet botërore. Shqiptarët kanë luftuar në Irak, në Afganistan, kanë pritur 1 milion refugjat kosovar, pa kërkuar asnjë ndihmë nga Evropa. Kanë strehuar 3.000 iranian, kanë strehuar 2.000 afgan, dhe janë të gatshëm presin edhe Ukrainasit. Populli shqiptar nuk proteston ndaj Ukrainës, asë është pro-rus. Ai që i ka shkruar kryeministrit nga Brukseli ta mbaj për vete atë mesazh, nëse është i vërtet. Dhe është turp nëse është e vërtet. Pasi shqiptarët gjithmonë kanë parë nga Perëndimi, edhe kur prindrit e këtyre na ofronin Beogradin, Moskën dhe komunistët kinezë. Përse protestojnë shqiptarët? Protestojnë se janë vendi me
me taksa dhe çmimet më të larta, me pagat më të ulta, pa punë, dhe të vetë me alternativë që u ofroi Rama është emigracioni. 11.000 veta në vitin 2021 kanë kërkuar azil në Evropë, në vendet e bashkimit Europian. Protestojnë sepse qeveria atyre nuk është në krah të qytetarëve, por është në krah të oligarkëve dhe monopoleve. Monopolet drejtojnë Shqipërinë sot. Del kryeministri dhe jep si ariq qytetarëve të vetë. Çmimet janë ngritur dhe do të ngrihen. Dhe me njerë mba saj dalje 400 lek për litër u rritë çmimi i karburantit nga oligarkët. Tërsisht abuzivi. Dhe për të rjetë për qytetarët shqiptarë. Në vitin 2010, 121 dolar ka shkuar fuqia. Por çmimi nuk e kaloi 1550 lek për litër. Nga 2010-a deri më sot janë shtuar dhe 300 lek taksa, që duhet të jetë 1850 lek për litër sot çmimi, me nivelin e fuqisë 141 dollar për një fuqi. Por sot sa ka qenë? Maksimumi ka arritur 130 dollar. Atëherë si kërcen çmimi 2600 lek për litër, edhe në disa raste edhe 2900 lek. Komiteti që ka ngritur kryeministri bën lojën e oligarkëve. Nuk mbron qytetarët. Pse? Në nëndorë 2021, fuqia ishte në tregun ndërkombëtar 100 dollar. Çmimi ishte 1800-1850 lekë për litër. Sot e keni çmimin 100 dollar për fuqi. Sot 105 ishte para disa ditësh. Por sa ishte çmimi për litër këtu? 2300, e ulën 70 lekë, e ulën dhe 70 lekë tjetër. Bëj llogarit me nivelin e nëndorit vitit 41. Oligarkët fitojnë sot 290 deri 260 lekë për litër më shumë se sa fitonin në nëndor. Kjo është drejtësia, kjo është barazia, t'ja marrin frymën qytetarëve, t'i rrjepin. Jeni dhe forcë e majtë. Përse në Shqipëri importojnë 6.000 tonë naftë, kur në Kosovë me 1 milion banorë më pak, importojnë 750.000 tonë. Pse? Se është kontrabanda, se përzihet nafta me prodhim vendi, prandaj fuqia motorike e naftës shqiptare është 50% më ulët se në Maqedoni. Nuk ju vjen mirë ju, unë e di. Përse nuk protestohet në vëndet e tjera? Sepse kanë qeverit përgjeshme dhe marin masa që barat bjerë sa pak në qytetarët e tyne. Kroacia e hoqë aksizën bi naftën, që të mbajtë çmimin në kontrol. Kosova vendosi çmimet kontroluara, 5% marxhin e fitimit. Serbia subvencionon çmimin e karburantit, që të rritë çmimin 1.5 euro për litër. Maqedonia e uli me 10 cent çmimin e naftës, 12 cent çmimin e benzinës. Greqia ka paraqitur një paket me masa për të mbrojtur qytetarët, prodhuesit dhe fermerët. Franca uli tatimin mbi të ardhurat personale nga 45% në 30%, tatimin mbi fitimin nga 38% në 25%. Polonia uli 40% taksën mbi karburantet. Gjermania po e ul 40%. Po qeveria shqiptare edhe 45.000 veta të mblidhen i thot nuk i ul. Të gjitha masat që keni shpallur janë propagandistike dhe s'ka asgjë të re. Të gjitha janë në buxhetin e vitit 2021. Indeksimi i pensioneve 2.5%, kanë buxhet 3.5 miliardë euro lek. Prandaj mos thoni që është masë për të mbrojtur qytetarët. Indeksimi i mallrave të sfortës për pensionistët dhe grupet vulnerabël ka 3.5 miliardë lek në buxhet. Dhe mos thoni që është masë ndihmë qytetarëve. Mbështetja për fermerët është gënjeshtër, 1.4 miliard lek. Në buxhet keni 3.2 miliard lek për këtë qëllim. Lek kur të afroni pastaj ato masat për uljen e tatimit mbi pagat, të cilat përfitojnë bizneset, apo për pagën minimale me të cilën përfitojnë qeveria, sepse rriten kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Pra mos i paraqisni sikur janë masa në favor të qytetarëve, edhe ajo që thoni për energjinë elektrike.
e keni në buxhet të parashikuar. Dhe mos harroni 20% e energjisë elektrike shpërdorohet nga keq menaxhimi dhe korrupsioni. E shisni me gjysmën e çmimit në korrik dhe ngusht, e shet me gjysmën e çmimit dhe ble me 3 fish dhe 4 fish. Pse? Se menaxhon keq rezervat ujore që ka atje. Kur të vi radha, kur të vi radha këtu? Kur të vi radha? Ja, mos ko të vjedhësh. Po, e shisni lirë dhe e blini shtrejnë energjinë elektrike. Ja, kjo është. Ajo, ashtë. Atëre, qëfar duhet bërë? Duhet e gjurë akciza nga karburanti. Duhet e mos flisni nga vëndërë. Duhet e gjurë akciza dhe mështoni minutat, zonja kryetare. Sepse u desh që të bëj replik me atë që i thotë qytetarëve, mos shkoni të blini bukë me makinë. A, pra. Unë hecë në këmbë dhe hecë shumë, por e mira është ju si qeveri. Zoti Spau, mbaroni fjallën, ju lutëm. Në rrugë dhe cikoni qytetarët. Zoti Spau. Atët bësh, të dalësh i cik në rrugë dhe cikosh qytetarët. Jo ti thuash, unë hecë me makinë, se e kam për të tyrë, se jam ministre. Ja, këtët bësh. A, është. Këtët bësh. Ju lutëm, Zoti Spau, pra, dhe gjurë akciza për taskësën e qarkullimit. E paguajmë dy herë, një herë kur shkojmë atje te kontrolli i automjeteve dhe doni çikoni, ja ku e kam taksën këtu. 370.000 lekë. Ja, ta jap ty, hajde, t'jap kopjen. Edhe e paguajmë edhe tek akciza e karburantit. Më thuaj kur është hequr taksa qarkullimit? Mjep vendimin e qeverisë, mjep ligjin e miratuar nga parlamenti. Në